dërguar i Allahut filloi me u anku se ka kokdhëmbje. Filloi me u djersit alayhi salatu sallam dhe filloi me ju duk disa gjëra që në realitet s'ka ndodhur. Për shembull, Aisha thotë se kur kum hin dhomë të i dërguar i Allahut, tha pejgamberi sallam, oj Aisha, s'ke më harë ti me mua? Thotë ja Rasulullah, ti vetë ke në dhomë. Ju ka paraftiru pejgamberin se kisa është gruaja vetë dhe me to po fletë. Edhe tashmë u kuptua se pejgamberi ka pengesa dhe ka magji, e cila është lidhur me një, kjo është nga magjiet më tronda nga lloji i tyre. Filloi me udhërsi dhe Aisha filloi këndonte sure të ndryshme, surën El Fatiha, disa ajete të tjera. Dhe Allahu Azza wa Jall e diti këtë gjënie të pejgamberit të Allahut dhe e dërgoi Xhibril Eminin me dy meleke. Edhe te këmbët e pejgamberit sa tashmë ishte i shtrirë, ju afru dhe i tha, qëfar ka ki robi Zotit? Tha, është i smur, i ka bërë magji Lebit ibn al-Asam, dhe magji është e filan bunari, është e vendosur në mesin e dy gurve. Athere, Gjibrejl Amini i tha, pejgamberi, ja Muhammed, o Muhammed, ishte kejt, a po ankon diçka? Pejgamberi sa bëni beri me sinjal që jom i smur, fillu me i doa djerësit, dhe Gjibrejl Amini tha, Bismillahi erkiki, min shërri kulli nefsin, au ajinin, au hasidin, Allahu jeshfike. Pra, Bismillahi erkik, dë bëjruke, me emrin Allahut Azze u Gjell. Që Allahut të dëruaj nga shëri i gjdo nefsit prisht fliçt, nga shëri i gjdo magjistari, shëri i gjdo njëri që mërë mësysh, edhe i gjdo hasidi. La shifa illa shifa Allah, pra nuk ka shërim pos shërimit Allahut Azze u Gjell, dhe pas kësaj duaje Allahu ja zbriti Xhibrilit alayhissalam dy sure, El Felek dhe An-Nas. Të dyja kanë zbrit për një herë dhe të dyja ngërthejnë vetë 11 ajete.